Dalim pamjet, Kiara takohet me Vjerën, e shtuna mbrëm, bajti emrin e Luizit dhe surprizës madhe që mori duke takuar maman e tij për te çdo parashikimi. Në këtë takim mungoi nusja e shtëpisë Kiara Tito që nëpërmjet Instagramit të saj ka treguar se e ka ndjekur. Luizi e pyeti të ëmën nëse e kishte takuar Kiarën, por e ndryshoi më njëherë pasi do quajë informacion nga jashtë. E me sa duket takimi ka ndodhur. Në rrjetet sociale qarkullon një foto ku duket shëtitje mamaja e Luizit dhe Kiara, por dikush i ka bërë foto. Dhe diskutohet që kjo tashmë foto është prononcuar në rrjetet e tyre sociale.